Tom Doshi përfshin direkt kryeministrin Edi Rama, ministrin e brendshëm Sajmir Tahiri dhe drejtorin e përgjithshëm të policisë në tentativën për ta vrarë. Në një status të tij në Facebook, Tom Doshi shkruan se në datën 30 gusht, Edi Rama e ka këshilluar ta çojë dëshmitarin e atentatit të tij tek ministri i brendshëm për të bërë denoncimin, duke i besuar kryeministrit që sipas Doshit është shprehur me fjalët: "Të ka shpëtuar Zoti Tom. Çoje të penduarin tek Sajmir Tahiri të bëjë denoncimin dhe t'ja tregojmë vendin metës." Deputeti i Shkodrës e ka dërguar dëshmitarin tek Sajmir Tahiri dhe tek Artan Diti, ku i fundit, sipas Tom Doshit, ka mbajtur shënim me dorën e tij çdo deponim që u bë. Madje siç shkruan Doshi, Sajmiri më deklaroi që edhe kanë incizuar bisedën. Por pas këtij momenti, gjithçka ka ndryshuar, shkruan deputeti i Shkodrës, dhe kthesa e Edi Ramës për të mbetet ende një mister. "Nuk e di se çfarë ndryshoi më pas. Nuk e di pse Rama, Tahiri apo prokurori nuk vepruan. Nuk e di çfarë pazari ka ofruar Ilir Meta këtyre për të mos vepruar. Mosveprimi për të parandaluar apo hetuar një krim është i dënueshëm nga Kodi Penal dhe ligji duhet të jetë i barabartë për të gjithë." Në statusin e tij, Tom Doshi kërkon mbrojtjen e personit që sipas tij ishte paguar për ta vrarë, duke e quajtur atë dëshmitar kyç për zbardhjen e tentativës së vrasjes. "Unë jam mirënjohës atij dëshmitari që nuk e shtypi pultin e dinamitit për të marrë jetën time, atëherë kur dinamiti ishte vënë në makinën time, por zgjodhi rrugën e denoncimit të krimit. Ky dëshmitar sot nuk është në akuzë, por duhet të jetë në mbrojtje të rrept nga shteti ligjor. Bandat e Ilir Metës disa ditë më parë tentuan vrasjen me dinamit të këtij dëshmitari kyç të krimit me 860 gram tritol, përpara sa ai të hipte në makinë me gruan dhe dy fëmijët e tij. Pas këtij akti, nëse nuk do të bëhet denoncim publik, unë do të isha përgjegjës për vrasjen e këtij dëshmitari."